Eurokomisari aktual për zirim dhe politik qinje Johannes Hahn u emërua prej qeverisë austriake për edhe një mandat në përbërjen e re të Komisionit Evropian. Çdo vend antar i Bashkimit Evropian emëroi një kandidat për eurokomisar i cili më pas duhet të merret në pyetje dhe të konfirmohet prej Parlamentit Evropian. Kancelaria austriake dje zyrtarisht nominoi Johannes Hahnin për edhe një mandat. Nëse Parlamenti e konfirmon, kjo do të jetë herë e tretë me radhë Johannes Hahn të jetë komisar evropian. Austriaku ishte komisar për politikë rajonale në Komisionin e dytë të José Manuel Barroso dhe komisar për negociatat për zjerim dhe politikë fqinje në Komisionin e Jean-Claude Juncker, mandati së cilit skadon më 1 nëntor. Tani për tani nuk janë të njohura portfoliot e komisarëve të ardhshëm. Ky do të jetë rezultati i negociatave politike midis vendeve anëtare, por thuajse është e sigurt se nuk do të merret sërish me zjerimin. Sipas burimeve diplomatike në Bruksel, për zjerim ka shprehur interesim të madh Hungaria. Kandidati hungares pritet të jetë Laszlo Trosani, ministri i drejtësisë në largim në qeverinë e Viktor Orbanit. Emrimi i tij megjithatë nuk do të thotë se automatikisht do të pranohet, duke pasur parasysh atë se eurodeputetët duhet paraprakisht të miratojnë pas një audicioni.